Qëllimi i kryesinjës me operacion është mangët në e problem ose ndaj komplikim. Në që se nuk ka asë një komplikim, asë një problem, atyre mënyrë preferuar e kryesrinjës është lindja vaginale. E cilat janë të mirat e lindjës vaginale, janë të mirat që shfaqen që janë përshka këtë nënës, gruas, shtatë zanë e cilë është në lindje tashme, dhe për bebe. Një grua shtatë zanë e cilë është në lindje, në që se lindja ka me do tjetë vaginale, për kundër fakti që lindja vaginale është shumë fish me gjatë, se sa e më operacion, procesi i dilatimit ose zgjerimit të qafës së mitrës dhe indeve të buta mund të zgjatë 15-18 orë, mirë po me njëherë pas lindjes vaginale, ajo grua shtazene merë vetën shumë shpejt, disa orë mrapa, dhe të nesërmën i rekomandohet që të shkojnë në shtëpi. Jo pse duhem t'ja lirojnë vend dikuj tjetër, mirë po rekomandohet që të shkojnë në shtëpi për shkak se nuk ka nevojë që të shëndrojnë në spital. Që se ndodhë që lindet të kryet me operacion të një grua shtazene e cila me muaj të tërë është përgatitur që lindet të jetë vaginale, ajo emocionalisht mund të përjetojë shumë rënd këtë fakt, dhe ditë e parë dhe javët e para pas lindjes mund të jenë traum edhe psikologjike. Lindja me operacion është më e lehtë, është një rrugë e shkurtër ku nxirret fryti, e thatë më drejt që është një trend, është një thënëthojza problem global, gjithandej në për botë, po rritet përqindja e lindjeve me prerje cezariane. Mirë po, në qësë indikacionet janë të qarta, dhe diskutimi me gruan shtazën dhe me burrën është i qartë dhe vendosë për mënyrën e kryesë lindjes, aty duhet të adinë se lindja me operacion është në variantë e sigurt. Fryti të një lindje vaginale nënkupton që të kurjet e mitrës, ato që nga në shtazën në lindje perceptohen si dhimbje, të kurjet e mitrës e shtyn bebën milimetr për milimetr të poshtë. Dhe vetë këj proces e rrit stresin, hormonet e stresit në organismin e bebës. Hormonet e stresit janë ato që prodhohen tek ne kur kemi ndonjë situatë kur duhet të mobilizohemi. Kjo ndikon që të maturohen mushkërit, vetë procesi i kalimit nëpër indet, kanalin e butë të fortë të lindjes, në kupton shtrydhjen, masazhin e kafazit krahërorit dhe kjo bën që përmbajtja e rrugëve të ajrore dhe mushkërive të zbrazët dhe e bebe zakonisht brenda pak qasëve që del nga trupi i shtazënës dhe të fillet të qaj që të rëgojnë që e kresisht të shëndetshme. Edhe një të rije tjilë është që bebja si la lind me rrugë vaginale, është edhe në aspekt imunologjik me përgatitur, me rol e vizitëm pediatrin, dhe kjo lidhët me mundësin që gjatë lindjes jetë kanalizuar me një sasit të bakterit të sirat e kanë simulu sistemin imunitar të saj.